E si do në ty, brada e ka. Po pas pa lojë, po pas pa zotën kam. S'baj po, qëre. Qa bune, që s'kam, a je mirë, që ke bo? Ja, u lodhe si e. Qysh je, apo lodhe? Pejni, ta i njofti për hamburger. A një vetëm më unë? Një smuj shumë, smuj, sepse unë luktin e kam shumë të vogël. Po nxan mua. Po shtë do së vogël, ishte. Qa po të me hamburger a sandwich? Ja, hamburgera se po këto, unë mish, më fal, mish lopës unë nuk haj, njerë mujt, po shtë zotë, këtë dek. Ama e kisha, vetëm me provu, e bëri mirë. A dhe A kemi se shpisa? ka një lemon këtu? Po, shpis, mirë. A kam me vezë diçka? Jo. Unë do që i dek. Okej, në rregull. Ashtu, erës. Të lumë, faleminderit shumë të Dhe që po. Nëse bëni lemon, se bën. Koza. Ja, po ta me me që kam me të marrë. A marrë, nësë marrë, nësë do nuk po fitu një gova, pse, e, a një marrë dhe ka. O, ko. E kam ishin e kam këta. A e ru, kja për një me që ashtu, prej atje e të ardhë veç për ty, a? Inshallah, pasha bukën, pasha bukën që më pasha se rrëta. Ja, po të nëse po bëje zotin, apo, nëse po bëje zotin. Unë ja kam më parë tash. Po Allah ile më që merr një 100 euro për biletë. O, jo mos ka pare ti që ai fiton 1000 euro ditë për me TikTok. Ej, shumë fiton ai. Tha jo më çfarë të më dimëron tash merri që ato që e nonët babës. Me mëzi që më ka marr. Pasha zotin, me mëzi, me mëzi, me mëzi. Kush është i njohur aty brenda që kam i? E, i konfirmi. Nuk po se kam shok janë. Se po tutët, ai skivi këta po dojnë me shfrytëzu skivin, ai skivi po dojnë me marrë emër për aty. Po që tha që në të përem. Faleminderit shumë. Porës. Që ku i kum qida emra, unë. Te kanali jam. Si s'po bësh tash Labinoti më meritor. Po tash e qesën një një. E do në javën e other VIP Kostikonin, o djali i asambleistit. Që kjo është që të kom i djolin i asambleistit. Hajde vera sllave të mboni që zi me dasë më di, e të falë një të trej, do edhe të ta, unë t'japi 2000. Që dunet me ty ja tregoj unë kishin tam se që ja me qizon ki ma qizon. Jo, be fatin gjizoni, që? E si do në ty, brada e ka. Po pas pa lojë, po pas pa zotën kam. S'baj po, qëre. Çka më të të më Çka më të më të Që ki më një mo? Çka më bone për ty? Po në sira me pi kafe. Dhe që të shumë. Me pi kafe, me të po. Da, e kena lëmë ati me pi kafe. Po. Po edhe me ta tregu një lloj ekskluziviteti. Hajde. Që e kom unë. S'di a ke po, më kanë përmend shumë si banor. No, no. Si banor i Big Brotherit. E për gjështë? Po esenca u kona ata ma kanë afro një lloj që më kanë thirrë është e vërtetë. Se u pretendu shumë nëpër media. Edhe më. Të kanë ftu, okej. Po mu më kanë thonë që me zgjedhë edhe dikon si banor, me i bashkë një banor. Okej. Unë të e po insistimin tonë, Që? unë thash nëse muna me arrit një bashkëpunim diçka, që me i dytë me një banor. Dhe më dy veta një banor. Okej, nëse nuk më thirrin deri nesër. Po. Patjetër. Me i bashkë dytë. Po. Po tash, po unë e me njova atë shumë mujt dytë bashkë me vlla. Po që pezoni na shkojna në finale. Edhe pezoni se gjithë mundet me menju finalen, fitoren, të na hina atë për fitore, se cili hin për fitore. Për shembull janë 200.000 euro po ndodh, është çmimi. Tani qysh për shembull fare. Gjysë. Ti lidh. Zoa. Gjysë ti gjysë. Çaq. Rregull. 100.000 të 100.000 euro. Pa bën për shembull 150.000 euro, 50.000. Këtë japë unë. Po unë aty di që fitoj, sepse nuk po i përpara, unë po i di dhe që investoj edhe vi i di që fitoj. Sepse kam njerëz që kam njerëz dhe kam e bo, kam shumë drama, kam shumë familjarë që s'e kanë unë ai traumat e mia. Unë e kam tre artiste që E di. Fal, unë e kam Ti që për shembull që tre tre artistë, atë ka qitë arkivori. Po. Dhe unë me arkivori kam qef lider. Sa. Po du që to? Po atë historie në ato mos përmend ti emna atje, se ajo histori është nuk përmend emna. Ti mos përmend emna këtë ish Big Brother ato. Nuk kanë kërku këta vetë me. Si, E pse mi përmend? po të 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 që më kanë bërë. Ama bëhet se alarmante, ishte. Ajo u kon hajgare, besoj, se kanë pas për një mend. Po kanë një kohë që më. E gara u kohë që më mshil 1 2 5 orë. Për shembull ti që pezon aty nuk të ftojnë, nuk është tamam. Mu më ka thotë që shembull me përzgjedh dikon. Në këtë rast ti je ma, po më duket që shkuam, po mendon që është muna me arrit me shku. Se Jo, a muna me mu kombinu se do njerëz në u bon. çto, me Me furda, po kita, Në, po shumë si çift aty. Jo, a, jo, si që me po, a mujna një kimi me pas. Tani do të merr do të me arshqetu, do të me bo këto fol ti, fol unë, fol to, mos dalim jashtë kontrolle, mos dalim ki. Për shembull, sikur ordi me mirë në këtë rast. Ja, po, Po, pa, mujna me pos një kimi që ato me me. Që pse mos më mos? Pa, që është Tani unë muj mu largu për aty që ti me vazhdu vetë. Sham, unë si labinot, ja përsi. Edhe kërkoj unë, ty di. Ja, tani s'mush mu largu ti. Shembull, mas një muaj gjysë, jo, se ka. Po jana nëse hina, do të me hi deri all in, deri në fund. Po. Jo të të me menu mirë, s'ka të më largu. Shumë ty më zoti mos e boft. Ha? Si vjetë po gjatë këtë muj, deri 5. Sa kam informata? Shumë, shumë gjatë. Mashallah, në po. 3 deri në 5, ha? 3 deri 5 muaj kam u gjatë si vjet. Qështu po thoj, sa këtë edicion. Kur pjanis, se s'pe di kur janë nis. Unë jam i informata që unë e ndjej me 14. Nëntor. Po. Mas ballotazhit. Po. Nuk mundet para ballotazh se premte shtu në dita janë njerëz të kërkyq me politik. Si në nanti i bje ballotazhi, i bje e diel. Dita, të, E hone i 10-i, e morte 11-i. Ose janë nis me të 11-in, ose me 14. ose me të 14-in. Veç, janë shumë garant, 100%. Edhe nuk ka, kanë mungesë shumë mashkull. 4-5 vetë ju kanë ikë, s'garon. Do fem, më shumë ishin femna. Po edhe qaj... Do është ajo popuria vetëm ai të harxhon ato popuria. Ti na martohemi 3 ditë, nëse nuk ka kulturë me të respektu ty pas pari. Nona, babën ata harxhon. Nuk do të thënë e Sara ka qenë shoqe më e ngushtë e Olsës tash vetëm mu vranë më vetë. Ah. Aty nuk do të thotë bukuria. Ajo tani konkurrenca ato, konkurrenca. Gjithë këtë eksperiencë që ke me fëmijëtar, ti këtë mu ma njet, ti shpirtin që kam unë. Ti ki lojra me lut kuqe me kretë. Unë e kam lojra me lut kuqe, unë ku tash nuk nervozona. Unë e luj me ato e bëj Po, e harrova me të pyta, je kështu temperament, tip që bësh shpejt një E di që je i qetë. Ja, i qetë je. Jo, më Tash i qetë. Jo, më çfarë. Ah, Unë e kam tash. parë, unë e kam përjetu, më kam marrë fajde njëri shtëpinë rrallë vetë se edhe kam kthy, kam parë përjetu gjëra më të rëndësishme me 20. Ne, sa ato, ato. 20.000, 20, 20, me 20.000 euro, edhe për mbajt shpirt brenda, për mbajt deri tash. Edhe Do më në rast se ndodh na jem të gatshëm me një all in. Po bare unë deri fund javës tregoj. Çfarë gjete? Pa problem. I am school. I am Ata o zemrët. Gjithmonë, Forse unë të respektoj shumë pasha Zotin. More ti kuptoj meme, ti kuptoj shakatë e tua, po ti ta kuptoj. Po ti je burri mirë. Për mua je njeri mirë. Edhe kësaj here ishte një meme, po. e imja, Bravo, ti. për arsye që je me kam bjenë mshef. E kryt, rregulli. Ata o zemrët.